Jemi sërish në breaking, në këto momente do të komentojmë zhvillimet në Kosovë, kam kënaqësin të kem në një lidhje direkte ekspertin e sigurisë zotin Bedri Elezi. Përshëndetje zoti Elezi, mirë se vini në breaking. Përshëndetje, përshëndetje, stresin dhe mundësin. Vetëm pak ditë më parë është përkujtuar një vjetori i sulmit të Banjskës, janë bajtur omazhe edhe për heroin Afrim Bunjaku, ndërkohë që nuk kanë munguar deklaratat e shumta nga klasa politike në Kosovë. Nga ana tjetër, kanë qenë të panumërta provokimet e ardhura nga Serbia. Serbët kanë bërë madje homazhe dhe kanë ndezur qiri në vendin ku janë ekzekutuar autorët e sulmit terroristë 24 shtatorit të vitit 2023. Si e keni parë ju këtë lloj provokimi? Po, falënderoj shumë. Në fakt, këtë që sapo ju e thatë është një dërhmi e qartë se serbët janë duke mbështetur akoma veprimet terroriste dhe kryeterroristin Milan Radojčić dhe personat e vrarë në sulmin terrorist ku ka humbur jetën pjesëtari i policisë së Kosovës dhe shteti Afrim Bunjaku dhe janë plagosur apo është plagosur një pjesëtar tjetër i policisë së Kosovës. Në këtë rast ne mund të kuptojmë qartë atë se në veri në Mitrovicës akoma kemi qytetarë të cilët janë të disponushëm, kanë mbështetje nga Serbia dhe struktura të caktuara të shërbimeve sekrete serbëruse për organizimin e aktiviteteve të cilat binë ndesh me kodin penal të Republikës Kosovës dhe aktiviteteve të cilat të qojnë drejt balavaqimit të fizike dhe me forcat e sigurisë për këtu mundësinë dhe organizimit të aktiviteteve të dhënshme si që është për plasa me armë zjarri. Vetë faktit që të mbështetësh personat të cilët janë vrarë një sulm terrorist, do të thotë solidarizem me veprimet të cilat janë kryer në këtë rast, një vetë më parë, dhe se janë të rregues të qartë se akoma ka qytetarë të cilët janë të gatshëm të bëjnë gjëra të tilla. Dhe për të kaluar pak tek deklaratat që ka bërë ministri i mbrojtjes vetëm pak ditë më parë, madje pas sulmit pas përkujtimit të 24 shtatorit, se rreziku është fare pranë, madje kanë informacione se serbët po planifikojnë një sulm edhe më të madh se sa ai i Banjskës. Se lëshohen këto lloj alarmesh? Dhe sa vërtetësi kanë në gjithë këtë deklaratë? E ministri i mbrojtjes Republikës Kosovës zoti Maqedonci ka bashkëpunim të jashtëzakonshëm me strukturat ndërkombëtare të sigurisë me NATO-n, po ashtu njëti ka në forcën e sigurisë Kosovës dy njësi të inteligjencës të cilat merren me informacione në kohë reale siç është G2 dhe S2 e të cilat kanë informacione nga terreni, po ashtu Agjencinë Kosovës për Inteligjencë si dhe miqtë të ndërkombëtar të cilët kanë struktura të caktuara që merren me informacione në terren, ka siguruar informacionet të cilat edhe neve bashkë i kemi ndarë se ekziston dyshimi që dy baza të ndryshme në Serbi në afër kufijit me Kosovën, dikon 20 kilometra, janë dikon rrath 800 persona, të cilët janë duke kryer trajnime ushtarake dhe të njëjtit po presin urdhërin apo lejimin e Beogradit zyrtar për të deportuar në Kosovë dhe për të kryer aktivitetet të cilat janë në kundërshtim me kodin. Ju thoni janë 800 persona të stacionuar në veri të Kosovës. Jo, në veri janë 20 kilometra afër kufijit me Republikën e Kosovës në territorin e Serbisë. Pra, rreziku është fare pranë, por besoj që edhe forcat e KFOR-it e kanë një informacion të tillë dhe kanë marrë të gjitha masat që këto sulme të shmangen. Por kur alarmi vjen nga ministri i mbrojtjes, sigurisht që kërkon një shpjegim për çfarë vjen ky alarm, për të përgatitur qytetarët ndoshta. Gjithmonë dhe çfarë masat duhet marrin qytetarët? Ju si ekspert sigurie, si mendoni çfarë masat duhet marrin qytetarët? Në fakt, në rastin konkret, ministri Maqedonci nga pozicioni i tij ministrit ka pas parasysh edhe faktin e shkaktimit panikës dhe nuk e besoj që
i njëti ka pasur qëllim që të shkaktoj panik tek qytetarët në lidhje me ratin, por që ka përgatitur qytetarët, ka informuar qytetarët për zhvillimet që mund të vijnë në aspektin e sigurisë. Mos harrojmë edhe faktin se forcat ndërkombëtare të NATO-s që operojnë përmes KFOR-it në Kosovë kanë dislokuar njësi të veçanta në veriun e Mitrovicës, kanë shtuar numrin e pjesëtarëve patrulluese nga njësi patrulluese në përgjatë kufirit me Kosovën dhe Serbinë, dhe nikosisht kanë harkuar plane konkrete operative për të përballur eventualisht me rrezikun që vijnë nga jashtë. Neve jemi të vetëdijshëm se KFOR-i apo NATO sipas rezolutës 1244 garanton suverenitetin e Republikës së Kosovës, por brenda territorit të Republikës së Kosovës reagusi pari në Kosovë është policia e Kosovës, me çka dyshimet janë se këta persona nuk do të vinë në Kosovë si ushtri e Serbisë apo policisë serbisë, por dhe të përdorin rrugë kanale të ndryshme për të futur brenda territorit të Kosovës dhe për të kryer aktivitete të ndryshme pikërisht brenda territorit të Kosovës, ku kompetencë e aspektit të sigurisë mbetet vetë policia e Kosovës, si reagues i parë, më pas është e Uleksit dhe Unikut dhe krejt në fund është KFOR-i. Prandaj mund të themi që është në kompetencë të institucionit Republikës Kosovës këtë rast dhe ministrit të mbrojtjes për të ndarë diskutime me qytetarët e Republikës Kosovës për shqetësimet që na presin apo për rrezikun që Kosova si vend. Sure. Unë besoj dhe jam i bindur që maqedonci këtë deklarim i ka bërë edhe në koordinim me NATO-n, sepse siç dihet Ministria e Mbrojtjes dhe Forca e Sigurisë së Kosovës përkundër marrëdhënieve jo të mira që kanë qeveria e Kosovës dhe institucionet e Kosovës me Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Ministria e Mbrojtjes ka ruajtur komunikimin ka. Jemi në një lidhje direkte me ekspertin e sigurisë Bedri Elezi. Janë defekte të vogla teknike që ndodhin gjatë një transmetimi direkt. E kam sërish zotin Elezi, me siguri ju ka rënë telefoni zoti Elezi. Si që ka duke të thënë, faktikisht, Forca e Sigurisë së Kosovës ka ruajtur bashkëpunimin me NATO-n e KFOR-it, dhe si që duke të ka një bashkëpunim edhe në ndarjen e informacioneve që kanë të bëjnë me këtë çështje. Por mos të harrojmë një fakt, se edhe vetë ministra e shefit të CIA-s, vizita e shefit të CIA-s në Kosovë, dhe rajon ishte pikërisht për konstatuar rrezikun që mund të vi në Kosovë se rezultati i aktiviteteve të dyshimta të shërbisë dhe Rusisë për destabilizimin të sigurisë Kosovë dhe Balkan. Prandaj edhe deklaratat e ministrit, edhe veprimet tjera janë konform edhe deklarimeve ndërkombëtare, kemi pas deklarime të Gjermanisë Lufttare, të Shtetit të Bashkuar të Amerikës, kemi pas të Britanisë, se në Kosovë ekziston rreziku që të kemi një përshkallëzim të ftohtë të sigurisë, dhe krejt kjo vjen për shkak të informacioneve që kanë institucionet e inteligjencës në çështjet që kemi të bëjmë me organizimin e aktivitetit të vendme brenda territorit të Republikës së Kosovës. Pas vendimit të qeverisë Kosovës për hapjen e urës së Ibrit, pati shumë teori të hedhura edhe publikisht nga analistë të ndryshëm, por edhe nga ana e opozitës së Kosovës. Disa thonin se Albin Kurti ja ka premtuar veriun e Kosovës serbis, disa të tjerë flisnin se e gjitha kjo bëhet për të kuotuar më shumë politikisht, sepse po luan me kartën e patriotizmit, ndërkohë që e gjithë kostoja shkon në çdo rast për qytetarët e Kosovës. Pas vizitës së kreut të CIA-s, të cilën ju e përmendët pak më parë zoti Elezi, pati le të themi një lloj stepjeje nga ana e kryeministrit, madje ka deklaruar se po pret që të konsultohet me aleatët dhe për të vepruar në momentin e duhur. Sa ka ndikuar të gjitha këto mënyra se si ka vepruar pra zoti Kurti në tensionimin e marrëdhënieve dhe mbi të gjitha sa ka ndikuar mënyra se si vepron Kurti tek raportet që ka krijuar tashmë Vučić me perëndimorët, sepse ka zgjedhur të bëjë biznes dhe ne kemi diskutuar dhe herë të tjera. Pra e ka ndihmuar në një farë mënyrë? Në fakt të jemi të sinqert, neve kemi deklaruar edhe në të kaluara se veprimet e institucionit të Republikës së Kosovës, të cilat kanë qenë të pa koordinuara me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, i kanë kontribuar marrëdhënieve të mira dhe kanë ripozicionuar Serbinë në çështjet që kanë të bëjnë me gjeostrategjinë dhe vetë sigurinë në gatishën ballkanik. Neve kemi thënë se ura nuk do të hapet dhe se kjo do të ka qenë kërkesa më fundamentale e shefit të CIA-s në vizitën që kishte,
nga se kishte informacione të detajuara se po përdoret pikrisht eventualisht hapja e ulës nga Serbia si pretekst apo justifikim për mbështetjen e aktiviteteve të çdovshme, ndoshta edhe për plasjes në mënyrë drejt për drejtë me NATO-n dhe Forin. Ju kujtohet krahas deklaratës apo vizitës shefit të CIA-s, kemi pas edhe një deklaratë të qeverisë amerikane e cila ka thënë se nuk do të lejojnë rrezikimin e jetës së pjesëtarëve të Forit amerikan për kaktesh antarëve të ushtrisë së Shtetit Bashkuar të Amerikës, me çka nuk kupton që realisht ka pas aktivitete të cilat për shkak të jo koordinimit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian kanë bërë mundësinë, kanë krijuar justifikimin që të kemi edhe rrezikimin e jetës së qytetarëve amerikan, ushtarëve amerikan, për shkak se Serbia mund të justifikojë veprimet e saj të dhënshme. Mund të themi se gjitha veprimet e pakoordinuara me Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë sjellë shumë dëm për Kosovën, madje ju e dini që Kosova është e sankcionuar dhe sipas informacioneve të fundit ka tani edhe sankcione për shkak veprimeve të policisë të Kosovës në veriun e Mitrovicës me mbylljen e komunave paralele dhe faktikisht edhe disa bankave që kanë vepruar në territorin e Kosovës në katër komunat më shumë të serbe. Pra pritet të tjera kufizime për Kosovën. Janë ka kufizime, janë pezulluar të gjitha trajnimet e policisë së Kosovës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për shkak se policia e Kosovës ka planuar urdhra politike nga Ministria e Mbrojtjes dhe trajnimet që janë paraqitur të mbahen në FBI në Amerikë për policinë e Kosovës janë pezulluar dhe kjo është lajmi më i keq i ditëve të fundit që kemi marrë në aspektin e institucioneve të sigurisë apo në aspektin e sigurisë duke marrë në parasysh faktin se trajnimet eventuale në SBA janë të rëndësishme patjetër. Janë të rëndësishme për kapacitetet profesionale të policisë Kosovës. A është vërtetë që policia e Kosovës ka një merit të jashtëzakonshme në lidhje me sulmin e Banskës vitin e shkuar, por nuk duhet harrojmë se si shpreh vitet më parë zoti Kurti pikërisht për policinë e Kosovës e më pas një vit më parë është shprehur me nota shumë pozitive. Gjithsesi, këto janë retorika që i përkasin politikës dhe deri diku janë edhe të pranueshme në le të themi kur vijnë nga politika, por ajo që e theksuam edhe pak më parë është pikërisht kosto që marrin qytetarët e Kosovës dhe ky është vërtet një lajm shqetësues, fakti që Amerika ka pezulluar të gjitha trajnimet e policisë Kosovës, duket se në një farë mënyre i ka bërë dalje, le të themi, Albin Kurtit. Është vërtet kjo? Po, në fakt është shumë e vërtet dhe fatkeqësisht kjo po ndodhë. Gjitha trajnimet në institucionet amerikane të institucionet sigurisë këtë rast të policisë Kosovës janë pezulluar dhe kjo është një goditje e drejtë për drejtë, sidomos për pjesëtarët të rekrutët e rinj të policisë Kosovës, të cilët kanë planifikuar në një karrierë në policinë Kosovës duke u bazuar në shkëmbimet që bëhen me shtetet e partnere, veçmas me Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo institucionet partnere në SBA siç janë FBI dhe struktura tjera të cilat kanë trajnuar policinë Kosovës. Madje se rezultati këtyre trajnimeve policia e Kosovës ka treguar një performancë të jashtëzakonshme, e veçmasë tek rasti i Banskës ku kanë menaxhuar një situatë të komplekse e cila është mund të themi është lavdruar apo ka marrë një nota pozitive nga gjithë shtetet për performancën që ka treguar policia e Kosovës. Ndërsa sa i përket mbështetjes së policisë së Kosovës nga institucionet shtetërore, në fakt kemi zero mbështetje, situata e rënd akoma vazhdon në policinë e Kosovës, madje kemi edhe mungesë të pajisjeve primare apo mund të themi të veshmbadhjeve të policisë së Kosovës, kemi vonesa në uniformat, në çizmet dimrore, kemi vonesa në gjitha procedurat e fare, mos flasni për çështën e shujtjave, fagese jashtërorit apo edhe çështja e kontributeve për aspektin e shëndetësisë. Pra nuk janë trajtuar ashtu siç e meritojnë. Jo, nuk janë trajtuar ashtu siç e meritojnë policisë së Kosovës. Jo që nuk janë trajtuar, por kemi një degradim, mund të themi, me drejtim të kryerjes së detyrave dhe përgjegjësive që kemi sipas ligjeve në Kosovë për kapacitet, gritjen e kapaciteteve apo mbështetjen e punëve operative të policisë së Kosovës. Mund të themi se ka stacione të policisë së Kosovës që kanë edhe mungesë të veturave dhe krejt kjo për shkak të flotës së dobët në veturat të policisë së Kosovës dhe shpeshherë në stacione policore ka vetëm nga një veturë që pamundson krijimin e kushteve për të kryjë detyrat sipas mandatit që ka policia e Kosovës. Ne nuk mjafton që të themi se policia e Kosovës është më e mira, por duhet që të bëjmë të gjitha veprimet që policia e Kosovës të ketë në dispozicion të gjitha mjetet dhe të inkurajohet tek e fundit të stimulohet.
Sigurisht, ju e dini që çështja e shujtjes dhe meritokracisë në policinë e Kosovës është një problem serioz dhe pagesa e jashtë orarit të punës, pa ashtu edhe çështet që kanë të bëjnë me organizimin e shëndetësisë që janë ngritur një kohë të gjatë dhe nga vetë institucionet të cilat merren me mbështetjen e policisë së Kosovës në vazhdimësi dhe pa ashtu strukturave që janë brenda policisë së Kosovës për të kërkuar kushtet për ta. Dhe pyetja e fundit, ju jeni ekspert sigurie, zoti Lezis, apo folën për situatën dhe në gjendje, po ndodhet policia e Kosovës sot e në shkushet vështira punojnë efektivët e policisë e Kosovës, por një situatë, ndoshta jo e ngjashme, por ama në pritje të kreu të drejtisë, të drejtorit të policisë shtetit, jemi edhe ne këtu në Shqipëri. Këtë radhë ka një tjetër proces, janë në garë disa kandidatë, nuk dihet ende se kush është më i favorizuar, i pritet që nga dita e ditë të shpallet fituesi. Si e keni parë ju këtë proces? Në fakt po, ne jemi duke ndjekur me vëmendje çështjen e përzgjedhjes dhe drejtuesit të policisë së Kosovës, policisë shqiptare, përgjithsisht drejtori të përgjithshëm të policisë shqiptare, i cili do të vijë nga kandidatura që ka gjithë 19 kandidat. Ne jemi duke parë se në ka pasur disa publikime së fundmi në rrjetet sociale rreth favorizimeve që bën, disa ngritën shqetësime rreth asaj se është ministri i punëve të mbrëmshme i cili ka targetuar persona të caktuar apo zëvendës kryeministra e Shqipërisë deri sa nuk ka pasur mendime rreth qëndrimit të kryeministrit të shqiptar. Pa ajo që mund të them, se gjatë qëndrimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kryeministri shqiptar ka diskutuar me meq amerikan në lidhje me nevojën që në krye të policisë shqiptare të vijë një person i cili ka një performancë sidomos në marrëdhëniet me faktorin ndërkombëtar, sidomos tek bashkëpunimi që kanë me SPAK-un dhe autoritetet amerikane që veprojnë në Shqipëri dhe pashtu strukturat e Shtetit të Bashkuar të Amerikës që kanë mbështetur policinë shqiptare në trajnimet profesionale që kanë ndodhur sidomos ato jashtë vendit. Në rastin konkret ne kemi parë në listën që është vendosur aty dhe persona të cilët kanë shërbyer në njësi të veçanta të cilat kanë pasur marrëdhënie drejt për drejt me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Interpol, Europol apo edhe Bashkimin Evropian dhe besoj që kryeministri shqiptar, ministri i punës së mbrëmshme dhe institucionet shqiptare duhet të kenë parasysh një profil të një personi i cili ka një marrëdhënie të mirë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Bashkimin Evropian dhe ka një performancë minimalisht të pacenueshme sa i përket funksionalitetit apo performancës që ka pasur policia shqiptare. Ne jemi të vendosur që edhe në Shqipëri, siç në vendet e tjera, ka ndikim politika dhe në rastin konkret unë dëshiroj dhe kërkoj që në këtë moment të kemi një fokus tek performanca profesionale e profilit të personit dhe personi të ketë një marrëdhënie të veçantë me strukturat ndërkombëtare të cilat janë të tjera, thjesht me për organizimin e aktiviteteve të përbashkëta të policisë shqiptare me ato ndërkombëtare. Zoti Elezi, ju falenderoj shumë për bisedën dhe për gjitha opinionet që ndatë me ne. Gjithmonë kënaqësit ju kem në studio, do të kalojmë në publicitet, rikthehemi pas pak.